Përshëndetje, të gjithë gratë shqiptare, mirë se erdhët në intervistë tjetër të radhës për këtë të shtunë, ku do të flasim me një grua tjetër profesioniste shqiptare, Elizabeta. Elizabeta, shumë faleminderit që more kohë nga dita jote për të bërë një intervistë sot me ne. Mirëdita Elona, faleminderit për ftesën. Uroj të gjithë të gjithë dhe mirë. Shumë faleminderit për kohën tënde. Unë e di që ti je shumë e zënë, siç është bërë sot, jeta është shumë dinamike. Është duhet të planifikojmë ditën se nuk ka mënyrë tjetër për të bërë të gjithë gjërat. 24 orë nuk mjafton më sot, mendoj unë. Jo. Kështu që të falenderoj për kohën dhe do të filloja ndoshta me prezantim të shkurtër. Mund të prezantosh veten, ndoshta mund të fillosh nga eksperjenca jote nga Shqipëria dhe këtu ku jeton tani. Okay. Unë quhem Elizabeta Ramadani dhe jam nga Pogradeci dhe kam 18 vjet që kam ardhur në Amerikë. Si gjithë të tjerë kemi ardhur nga një familje mesatare, kur i thon ka patur ato si thonë këtu ups and downs, se disi ta shpjegoj që kemi ardhur, po, që kemi ardhur, kur kemi ardhur me gjuhën, jo me këtë andej, por sakrifica, edhe tashi që të ecësh përpara, mësojmë gjuhën, shkollën, këtej, andej që të ecim një çik përpara këtu. Ka kemi patur shumë as kujton vite kujton sepse edhe kur kam ardhur në fillim fare kam ardhur pa dokumenta fare, s'kam patur. So më ka zgjatur shumë vite të jem ku jam, por e falenderoj Zotin që më ka dhënë këtë mundësi në jetë. Bravo, shumë e vlefshme. Elizabeta, do doja sa vite ke në Amerikë? 18 vjet. 18 vite. Okej, okay. Dhe ti tashmë jeton në ku jeton? Jetoj në New Jersey. Në New Jersey. Okej. Okay. Atëherë disa nga vështirësitë e fillimit që ti përmende ishin normalisht gjuha, navigimi në një vend të ri, dokumentat kanë bërë të vetën. Si mendon, si ka qenë ndoshta backgroundi jote dhe eksperjenca jote edhe nga Shqipëria në anën profesionale? Me çfarë je marr atje dhe si e ke gjetur vend veten të integrohesh këtu në një vend të ri nga ana profesionale? Në Shqipëri me të vërtetë s'kam patur sepse kam qenë 18 vjeç, mbarova shkollën dhe babi erdhi në Amerikë dhe unë nuk bëra ndonjë gjë sepse prisja të vija këtu, so nuk vajta në shkollë. So nuk kam shumë background atje, mbarova gjimnazin edhe pastaj prisja të vija këtu. So pastaj erdhëm këtu. Edhe kur kam ardhur në fillim fare kam punuar si thon në food buke, kur i thon sakrifica sepse s'kishim makinë, s'kishim dokumenta, shumë gjëra. Por si thon shtyrja që të ecësh më mirë, Zoti zgjati goxha vite, pastaj vendosa që vajta në shkollë, kur mora dokumenta se detyrimisht këtu pa dokumenta nuk shkon dot në shkollë. Por sa i mora ato, direkt mora në shkollë, vajta për hair salon, në për parukjere. Më falni, sepse nuk është vajta për parukjere, mbarova shkollën atje, bëra disa vite atje. Dhe e si për para, tashi kemi ndryshuar që këzanatin, mendojmë të provojmë gjëra të ndryshme, sepse si ton gjithmonë në jetë, duhet të përvosh qarë të pëlqen, qarë mund të sjellë një të ardhmë më të mirë, edhe që të pëlqen puna sa më shumë. So, tashi po i bëj si thonë sigurim jete. Kam disa muaj që e bëj, edhe është diçka që vërtet më pëlqen sepse me fëmijët i afër mund ta bësh nga shtëpia, so i kushton më shumë vëmendje familjes, gjithashtu. Të lejon sepse kam pasur intervista me gra të tjera shqiptare që punojnë në këtë fushën e life insurance, ose inshurancës të jetës. Dhe di që një nga prot ose gjërat më pozitive të kësaj është fleksibiliteti i orareve. Patjetër. Sepse kujton un personal kur isha në punët e tjera se kam punuar edhe në restorante, kamariere, kam punuar edhe kam bërë çdo lloj pune kujton, edhe fundjavë gjithmonë kam humbitur me fëmijët. Ishin shumë gjëra që sot kujton më vjen keq, kam humbur vitet më të bukura kur i thon kur fëmijët shkonin në për sport dhe unë nuk i ndiq që ato se duhet të punoja. Tashi kjo të pak të më jep më shumë hapje që unë të kem më shumë lidhje me fëmijët, jem kur ka nevojë ata sepse bëj orarin vet.
ne di kur i thon ka shumë të mira të veta. Për mendimin tim, sepse ajo më vjen, sepse i kam humbur shumë ashtu e se tash jam e kënaqur ku jam me veten time. Është shumë e rëndësishme se mendoj unë në kjo mom guilt, nuk e di si thon shqiptaj që ndjehemi ky sensi fajtores, që ne ndjehemi si nëna, këtë kemi të gjitha, kështu që mendoj që kur gjejmë ose përdorim marrim informacion për disa ndoshta profesione të tjera që janë zhvilluar gjatë edhe teknologjisë, edhe në fakt inshuranca jetës është një profesion pak i vjetër, nuk është që është diçka e re, por do me thënë, sa më shumë edukim që ne të bëjmë dhe të provojmë gjëra të reja, aq më shumë e kuptojmë pastaj se ku jemi më mirë, sepse nuk e dim ku i kemi dashurit ose çfarë eksperjenca është kemi mbledhur dhe nga këto punët që ti përmende, kamariere, sepse unë të njëjtën gjë kam bërë dhe unë, kamariere, babysitter, në restorant, parukere, do me thënë të gjithë këto punë të tjera kanë ndihmuar me aftësi të ndryshme. Kështu që kur provon veten në shumë gjëra të ndryshme, e kupton vërtet se vërtet dike shumë aftësi dhe që janë ndërtuar në këtë mënyrë dhe kur e gjen veten diku është diçka normalisht shumë e mirë. Sepse të jep atë lumturinë e brendshme që ti pasaj mund të menaxhosh, bën diçka edhe për vete, bën diçka edhe për fëmijët, sepse ne kemi qenë patjetër ajo. Ta pra atë e kemi në ashtu kriton edhe vërtet kur si thonë të jesh vet, kur i thon sepse un kam 8 vjeç jam darë, so i kam ditur vet, so detyrimisht kam patur mamën edhe babin, shoqë zotë që më kanë ndihmuar me fëmijët, so më kanë shtyr gjithmonë. Dhe sigurimi i jetës, të them të drejtën, ne nuk kemi shumë njohuri. Nuk kemi rritur me atë, sepse është diçka që ne nuk e kuptoja. Më zgjatin shikoj më shumë se ç'dueshe që unë të jem ku jam. Sepse edhe prindet e mi gjithmonë më theshte mami, sigurimi të ç'është? Se kuptonin. Nuk e kuptonin dhe ne u rritëm edhe pak kur i thon ashtu, por tash ti e kupton shumë mirë, është diçka që të gjithë na duhet. Sepse Zoti na ruaj, po të më ndodhi mua gjithë sot. Çfarë do të bëhet fëmijët? Mami me babin s'kan parë që të, si thonë, të edukojnë fëmijët e mi apo t'i japin ato që i duhet. Sot detyrimisht është diçka që nuk na ndihmon neve, por na ndihmon fat të dashurit tonë. Mm-hmm. Dhe ka shumë gjëra të mira, jo vetëm nuk quhet ajo që po mora sigurinë jetë dua si do vdesëm. Jo, nuk është ajo, unë ashtu e mendoj. Ashtu kam menduar përpara, tash se mendoj ashtu, tash është shumë e rëndësishme dhe gjën e parë që kam bër kur kam filluar këtu, kam marr sigurimin e jetës për veten time, që fëmijët e mi, nëse pas nesë Zoti na ruaj, ndodhi diçka, janë të siguruar. Mhm. Absolutisht, e kam dëgjuar që sigurimi i jetës biles është dhe një mënyrë investimi për shkollimin e fëmijëve, apo jo? Po. Në këtë formë. Atëherë pyetja e radhës do ishte ndoshta komuniteti grave shqiptare po na dëgjon në këtë intervistë, cilat janë ndoshta nga 2-3 këshilla që ti ja jep më shumë klientëve tu në këtë profesion që ti po ushtron tani, që ti mund t'i ndaje me të tjerët në mënyrë që dhe ato ta merrin pak a shumë informacionin sepse është e rëndësishme që të sigurojmë jetën e tyre. Për mendimin tim, çdo familje që ka edhe një murgje, një si thon mortgage në këtu. Edhe që ka fëmijët për të rritur, duhet të ketë diçka, si quhet, kanë mortgage protection, income protection, edhe college protection. Mhm. Ti mund të kredis, mbrojtje të si ishte? Mbrojtje shtëpisë, mbrojtje të ardhurave dhe mbrojtje për kolegjin për fëmijët. Çfarë do të thotë? Ke një shtëpi, është mortgage $200,000. Jeni burrë grua. La që po t'i ndodhi njëri diçka, çfarë do bëhet me tjetrin? Do të thotë që ti nuk e ke të ardhurë që ta përballosh atë mortgage-in, right? Mhm. So mund ta mbash shtëpinë, ku ke mortgage protection do të thotë që ta pia të paguaj. Po të laqë, po të vdesi burri, po të vdesi gruaja, kushdo që ti e se ditë asnjëri zoti di ato. Por ama je e siguruar. Income protection është diçka tjetër që do thotë të ardhurat. Shumë ta zem nëse burri jot sjell në familje $4,000 në muaj. Edhe po ti ndodhi gjë aty, ti vetë siguruar çfarë do bësh, që të ose dhe, për të dyja anët e kanë fjalë, po vetëm tas, kemi edhe gra që shumë mirë po janë nga të dyja anët, por
si thon dy të ardhurat nuk janë njësoj për shembull ti një të ardhur. So është më vështirë që të rritësh për shembull fëmijët ose të paguash billat që ka këtu, sepse këtu billat janë të pakta me një rrogë. Kur ke kur je mësuar me dy rroga, so ka janë shumë gjërat edhe për kollegj për fëmijët. Nëse pas nëse kush e përballon, ti e di shumë mirë se sa shtrenjtë janë këtu. So duhet të planifikojmë për të ardhurën e fëmijëve e se vetëm jetës nuk e diet. Absolutisht. Jo, më pëlqeu shumë që ato tre pika që ti përmendë, sepse unë kisha më shumë njohuri për inshurancën e jetës, por më pëlqeu që the është edhe për mortgage protection, për ne që kemi kredi për shtëpia, që kemi blerë shtëpia, ose edhe income protection, do të thënë mbrojtja e rrogës, sepse në kohë të sotme, sidomos edhe me COVID që po përjetojmë, nuk ka më siguri, do të thënë puna mund të merret, mund të jepet, çdo gjë është më e pasigurt, kështu që kjo është shumë shumë e rëndësishme që të kesh një backup plan, një plan do të thënë të sigurt që ti pastaj mund ta heqësh këtë pjesën e financës nga mendja për të dashurit e tu. Se në fund të ditës unë mendoj që neve mendojmë shumë për familjen dhe jo shumë për veten tonë. Se si mendojmë që neve, do me thënë, çfarë të ndodhi, por në fund të ditës, kur ti ndërton një familje dhe ke fëmijë, ne gjithmonë duam që të kemi atë sigurinë, që ata, do me thënë, mos të dhimbja do jetë, por mos të ndikojnë edhe nga ana financiare dhe nivelli jetesës të vazhdoj paka shumë, po aty ku ka qenë. Diskutohet, ajo janë dy dhimbje, janë si të ndhimbja financiare, dhimbja që humbit e njerion, po pas e do ku do t'i gjej 15.000 dollar unë që lartë qoftë ta bëj varrimin, apo çfarë do bëj unë që të paguaj shtëpinë, apo çfarë do bëj unë ashtu, janë shumë gjëra, nuk është vetëm një dhimbje, sepse dhimbja në zemër për njeriu e dashur që të humb asnjëherë nuk t'i ikën në jetën tënde. Por do të thotë kur s'ke dhe atë, thotë bobo, si thon si çiton këtë bobo ç'më bëre? Më le edhe është e vërtetë. Absolutisht. Elizabeta, doja të pyesja nga eksperienca jote, si e ke superuar këtë frikën e diçkaje të re, se ti sapo përmende që edhe prindit e tu normalisht janë gjenerat tjetër dhe nuk e kanë gjithmonë informacionin prindrit tan për ndoshta këto profesionet e reja që po zhvalosen dhe po hapen në ditët e sotme. Si e ke menaxhuar ndoshta mentalitetin ose mendjen gjatë kësaj periudhës të tranzicionit të futurët në një profesion komplet ndoshta edhe ndryshe nga njerëzit që të rrethojnë? Të them të drejtën, në fillim fare i mbajta të dyja punët marokjere, edhe këtë po bëja gjysmë për gjysmë. Orë të gjitha kisha kohë që çohesha në 5 të mëngjesit e mbaroja në 9 të darkës. Nga puna në punë, thjesht për të superuar e për të shikuar si do shkoj puna, sepse nuk kisha frikë që ta lija punën direkt edhe të filloja diçka të re që nuk e dija, sepse është diçka, sigurimi i jetës është në komision, që nuk ke rrogë të rregull gjithmonë. Aman kur e me rrogën e merr tamam. Kuriton, so atë kam bërë në fillim fare që të isha e sigurt, sepse detyrimisht është diçka krej ndryshe. Por tani jam full time, më zgjati një muaj, edhe dedikimi im, detyrimisht, orë të gjitha, kishte kohë që desha të lija qum, apo si do që të ishte, edhe jam ku jam, e jam shumë e kënaqur që mora këtë vendim. Absolutisht, atëherë ke, do me thënë, ke sakrifikuar nga vetja jote, nga gjumi, nga ora ndoshta që do jepje vetë vetës, për të menaxhuar këto të dy profesionet avash-avash për të pozicionuar komplet në këtë që ti bën tani. Të njëjtën gjë kam bërë edhe unë dhe zakonisht kjo është dhe unë këshilla që unë jap, që nuk ka nevojë që do të thënë ndryshime të bëjnë kaq drastike, sidomos ku ne kemi përgjegjësi të tjera, si zakonisht fëmijët ose mendoj që kur je ndoshta single ose vetë zot vetë shkop i bën i merr këto vendimet më të thjeshta, por kur pastaj do të shkosh në diçka tjetër dhe ke njerëz të tjerë mbi supe, sikur do mendosh gjatë, edhe mendoj që kjo është një mënyrë shumë e zgjuar që këtu amerikanët i quajnë side hustle, do të thënë fillo diçka të re, shikoje si gjërat të ecin, merr kohën e duhur dhe njëkohësisht mund ta mbash atë punë që ti je për të dhënë atë sigurinë financiare dhe atë rrogën steady që na duhet për mbijetesën, ëh,
sepse nuk po bëjmë, mendoj që është të shumë të ne, po, sepse... është, po, nuk është diçka që neve kërkojmë vetëm të mbijetojmë në fillim, pastaj në mënyrë që ne ta pozicionojmë veten në diçka të re, që të ndërtojmë mbi atë gjë të re dhe avash avash transicionohemi ose transition në atë gjë që ne vërtet shikojmë që ka të ardhme, se kjo është... Po, se pa tjetër është diçka, kjo është diçka një që jizë vetë zotë. So, mund të bësh part-time, si tonë disa orë, mund të futesh shumë orë, mund të futesh pak orë. Sa më shumë orë ti futesh, më shumë orë do shikosh sukses në jetë. Por ke atë mundësine që ti mund të bësh disa orë, nuk do të thotë që të lesh punën ku je, ti e provon, merë lajshenësën, sepse për të mbitur asë një nuk umbasin. Vetëm t'jesh kohën që i futim, që të bëhemi më mirë në jetë. Absolutisht. Elizabeta, o të pysja me gjuën anglishte, si ka qenë eksperienca jote me gjuën? Se di që është... Me gjuën anglishte, kur kam marrë në shkollë, kam bërë disa klasa, kam bërë kur isha në Shqipëri, edhe kam bërë disa kurse. Kur kam marrë dhe në fillim fare, e di parasysh në mësëm anglishte në England. Edhe ishten që ke vështire në fillim a me, o botë të rato vite në shkollë, kisha unë dhe i umbita kotë fare. Edhe, por, më ka ndimuar shumë dhe të rrimisht. Por në fillim fare nuk e kuptoja. Punoja në një meca italianë, so flisnja italisht me italianët. Edhe me spanjolës, flisnja spanjisht, që shikonim telenovelat. Edhe anglishte, si ashtu kur i thon fare, por më ka ndihmuar shumë detyrimisht që gjuha është e mira sa më shumë të studiojmë të ashtu, sepse pa gjuhën është pak e vështirë. Por asgjë s'është e paraqitshme. Asgjë nuk është pasur. Ka qenë kohët kur unë vet kam qenë poshtë, si të them, kam qenë 10 vjet pa dokumenta. So, i kam bërë të gjitha. Ka që kohën që kam qenë vetë fare, pa dokumenta, pa asnjë gjë, dhe kam qenë poshtë, si tonë. Nuk ndjesha, bo qarë do bëj, do ngelim këshu andej. Po me forcari, ndoj një herë, do hecë për para, dhe faleminderit Zotë, kam sakrifikuar shumë, po jam ku jam e kam çfarë kam, sepse kam bërë sakrifica edhe kam, jam e kënaqur ku jam. Ka edhe më mirë, nuk them, por jam kënaqur kur jam për ato vite dhe me mënyrën si kam ardhur, si kam qenë, detyrimisht. Absolutisht, evolimi që ti ke krijuar dhe ke bërë me veten tënde, mendoj që këtë ka krijuar dhe këtë konfidencën dhe forcën e brendshme, se kjo nuk është diçka që mund ta duroj dikush. Duhet nga vështirësitë ta ndërtosh rezistencën. Absolutisht. Ti po shpjegon tani që ti shikon ecurin nga ke ardhur dhe ku je dhe ku do shkosh. Edhe je krenare për veten, ëh, se jo. Edhe modelin që ti ushqen edhe tek fëmijët e tu, mendoj që kjo është diçka që ti s'ke nevojë të flasësh, ato do ta marrin këtë model edhe do ecin dhe ata në rrugën e tyre. Kështu që kjo është betonin shumë. Ne presojmë detyrimisht sepse ai modeli fëmijët shikojnë çfarë jemi neve. Edhe asnjëherë nuk duhet që të ulim veten poshtë e të themi, "Oh, s'na hecën." Hec, vazhdo, çojë në mëngjes, bëje prapë, mundoju, sepse asgjë në jetë nuk është e lehtë, por detyrimisht, po të qohemi e themi do t'a bëjmë, edhe këmbët, edhe kraqar, do të dhembi, qoju e vazhdo, sepse një ditë do dalësh, si thonë, higher, ashtu i themi neve, dhe ecësh për para. Absolutisht, shumë e bukur kjo që theme, çdo ditë zjo dhe provo për sëri. Në me dhe nësi që themi fmive, provo për sëri, përdojnë kur janë të vegjë dhe mësojnë si të ecin, e di që po këthejemi mbrapsh, po është një të atori, edhe kjo është provo për sëri, nuk funksionoj, provo për sëri, sepse ti nuk e di se çfarë mund të realizosh nga ato hapat e vegjër që ti ecën për ditë, edhe shikon pasaj e sërin, si ti po shpjegon me vetën tënde, thua, wow, kam qënë, dhe ku kam ardhur. Dhe është diçka tjetër, duhet të bëjmë pyetje më të mira vetes, sepse kur i themi vetes që kemi mbaruar është e vështirë, edhe kjo do jetë realiteti jonë, ëh. Nuk do e gjejmë pastaj forcën që kemi brenda. Duhet të bëjmë ca pyetje më të mira. Okej, është e vështirë, po si mund të eci? Ku mund të gjej njerëzit? Çfarë mund të mësoj sot? Çfarë është diçka e re që unë mund të bëj sot? Në qoftë se ti i thua trurit këtë lloj pyetjesh, truri fillon edhe të respond ose të përgjigjet, ëh? Fillon të gjej ato. Fillon i gjin ato metodat e vogla
ato zgjidhjet e vogla që ty avash avash të çojnë në diçka tjetër që ti ndoshta se kishe menduar që do ishte një realitet sot. Se unë nuk mendoj që unë për shemb për veten time nuk mendoja që do isha këtu sot, ëh. Ndoshta e kisha idejuar diçka tjetër. Po kjo është magjia e trurit ton dhe mënyrës që neve të jemi gjithmonë të forta dhe të gjejmë njerëzit që kur jemi down, si shpjegove ti, se të gjithë kemi këtë momente në jetë, në një moment ose tjetër jemi poshtë. Por të gjejmë njerëzit e duhur që ndoshta mund të na japë një gishtë të vogël që ne pasaj të ngrim veten tonë avash avash, sepse kjo gjë është diçka që ne duhet ta bëjmë vetes, nuk është diçka që mund na e dhurojë dikush tjetër. Kështu që shumë e vërtetë është ajo. Duhet ta bëjmë vetë, duhet ta krijojmë vetë realitetin, por mendoj që pyetjet që ne i bëjmë vetes është shumë e rëndësishme, sepse shumë herë kur jemi në atë humor të keq, edhe truri vetëm ajo gjë që shikon është errësirë, është okay, nuk shikoj dritë, nuk shikoj një way out ose një mënyrë që un mund të përmirësoj veten time dhe pastaj ngecesh, është shumë njerëz për fat keq rrin aty për vite. Dhe është një komplet një diçka që mund të ndryshohet shumë shpejt. Vetëm ndoshta me fokus tjetër dhe ti japësh vetes kurajo dhe kur nuk e shikon kurajon, ëh? Se po, tjetër çfarë i themi, nuk e di ndryshimin midis realitetit dhe asaj që ne ushqejm. Kështu që natyrisht, si thonë, të ashtu me njerëzit surround by si thonë positive. Të rrethohemi me njerëz pozitiv. Me njerëz pozitiv sepse kur një njeri jemi me njëri edhe që të thotë mos, po si do ta bësh këtë, po këtë, që të vej që nuk të le të ecësh përpara, nuk është mirë. Mundohu që gjithmonë të japësh pozitivitet në jetë, mendohu me atë, rrethohu me ata njerëz, se me ata që rrethohesh, ashtu do jesh dhe vetë. Yeah. Absolutisht është shpreha e urtë, gjithmonë e kujtoj, zi dhe shoku më të mirë se veten, më thuaj kush me kërri të them kush je. Edhe shumë e vërtet, sepse kështu funksionon. Mendoj dhe shumë e rëndësishme edhe për fëmijët, se unë shumë herë flasem ndoshta edhe për temat e prindërimit, sepse normalisht në shumë nga ne jemi mama. Mendoj që shumë e rëndësishme edhe fëmijët kur flasin vetes negativisht, sepse ata kur rriten nuk është që kanë identitetin shumë të fortë të plotësuar, janë rrugës duke u ndërtuar. Kështu që mamat kanë shumë rol të rëndësishëm. Që kur fëmija ndoshta apo i flet vetes keq ose nuk do të ndaloj ose të give up në diçka që ata i duket e vështirë, është shumë e rëndësishme që ne t'i shtym edhe ti, domethënë ti vëmë në panjë aftësi që ne e shohim tek ta, sepse neve kështu po i orientojmë dhe po i fusim atë vetbesimin, ato dozat e vogla të vetbesimit që do t'i ndihmojnë ata për të ardhmen. Kështu që mendoj që kjo është e shumë mirë, sepse dhe unë ashtu i them, edhe unë ashtu i them dhe fëmijëve. Kur fillojnë diçka, mbaroje, edhe po mos të pëlqejnë, mbaroje punën, shikoje rezultatet, mos, don't give up. Sepse ashtu do mësojnë që dhe ata të hecin në të njëjtën me pozitivitet, që të provojnë diçka gjatë të ndryshme, qartë të pëlqejnë në jetën. Absolutisht, sepse mendoj që problemi më i madh që njerëzit nuk ecin dhe fëmija ndoshta në të ardhmen është vetbesimi. Kur ke vetbesimin e fort, mendoj që edhe vështirësit kalohen thjesht, sepse e ke ndërtuar veten, do më mban mend ato mendimet e forta që ndoshta nëna të ka thënë. Pse i mbajmë neve shumë herë fjalët e prindërve, ndoshta kanë qenë pozitive ose negative, sepse janë futur, na janë regjistruar, jemi programuar. Kështu që ne mund të zgjedhim të programojmë fëmijët shumë mirë për të arritur, për të ndërtuar, për të ardhmen, se në fund të ditës ne prandaj po punojmë kaq fort si prindër, ëh. Që ata të këtë me të mirë. Po, s'diskutohet. Gje e para ta janë, dhe, you know, kur, si ajo është refleksioni jonë. Absolutisht. Ato marrin shumë nga reflektimi si ne jemi, dhe ato gjëra shpalosin dhe më vonë, se normalisht ti nuk shikon këto investime right away. Jo? Unë këtë them, që do presë kur të shikoj investimet më vonë, por të shikon ca pikzat vogla gjatë rrugës, kur ata flasin mirë me veten e tyre dhe provojnë gjëra të reja, sepse vërtet e besojnë atë gjë që ti i thua, sepse në fund të ditës është çfarë besojmë, jo çfarë është e vërteta, se vërteta është që ne të gjithë kemi potenciale, të gjithë kemi aftësi, të gjithë kemi zjuarësi, nuk na mungon asgjë. Jo. Është mënyra si neve i flasim vetes. Në qoftë se themi vetes që smundemi, është e vështirë, se kemi marrë këto nga ndoshta nga mjedisi jon,
pasaj ngecesh, dhe nuk realizon ndonjëherë këto aftësitë që Zoti na i ka dhënë të gjithëve në mënyra të ndryshme. Shumë e vërtet është ajo. Të falenderoj, Elizabeta, erdhëm tek pyetja e fundit. Komuniteti duhet të servir shumë libra, sepse mendoj që librat normalisht janë një mënyrë shumë e mirë për të marrë informacione të reja. Do ishte një libër që ndoshta ti e ke lexuar dhe të ka ngelur në mendje ose të ka pëlqyer ose ka pasur një impakt në jetën tënde që mund ta ndash? Zakonisht shumica që lexoj unë janë libra për çfarë folëm deri tani, pozitivitet. Thinking big, like I have come to librin the magic, she going the magic of thinking big. It's oh. About to mendosh positive, to do gjë çfarë folëm deri tani, how to coach yourself, si ta mësosh veten edhe mendjen që të hecësh sa më parë edhe të largosh çdo gjë negative në jetë, dhe sepse thonë kur mendon gjëra të mëdha që të bësh, ashtu do të ecë dhe në jetë. Sa më shumë të sjellësh pozitivitet në jetë, ashtu dhe unë to janë libra që kam filluar të lexoj shumë, ta sjell veten sa më mirë e të mësoj sa më shumë gjëra që të mendoj, ta heqja të negativitetin gjithmonë nga jeta. Për mendimin tim ka ajo ka shumë të bëjë. Është definitely gjëja që ti informacionin që ti e rrethon veten, me ato informacion që rrethon veten ajo do bëhesh. Kështu që është e njëjta gjë dhe me librat. Cili është autori i atij librit? Autori është David Schwartz. David Schwartz. Okay. Okay. Shumë faleminderit Elizabeta. Pyetja e fundit është, ishte një intervistë shumë interesante. Më vjen mirë që kisha mundësinë që të prezantoja dhe ty në komunitetin tonë dhe profesionin që ti bën sot. Ku mund të gjej ndoshta dikush që do të kontaktoj për më shumë informacione, ndoshta për shërbimet ose për sigurimin që ti përmende, ose edhe ndoshta pyetje për të ndërtuar një lidhje të re dhe një pyetje për profesionin nëse ata kanë? Mund të më gjejnë në Facebook. Mund të më kontaktoj në Messenger, gjithashtu unë jam në komunitetin shqiptar, dhe gjithashtu numri i telefonit tim është 201-354-7411. Për çdo pyetje, or që mund të kenë gjithmonë të ndjenë, mund të përgjigjem për çfarë do lloj pyetje që të kenë. Shumë faleminderit, do fus edhe links në poshtë intervistës që ta kenë më kolaj. Okay. Elizabeta, të falenderoj për kohën. Jemi në fund të intervistës. Gjithë të mirat, edhe good luck. Faleminderit shumë Elona. Faleminderit shumë Elona për këtë mundësi gjithashtu dhe uroj gjithë të mirat. Gjithashtu. Mirupafshim.